Lirohet nga burgu Arlen Hasanaj, i cili u arrestua për vendosjen e lëndës plase jashtëbanesës së presidentit të FSHF-s Armando Duka. Gjykata e Durrësit ka pranuar kërkesën e avokatit për ndryshim të masës së sigurisë nga arrest me burg në detyrim paraqitje. Provat e grumbulluara nga palambrojtëse u pranuan nga gjykata, e cila ndryshoi masën e sigurisë për 36 vjeçarin. Avokati tha për gazetarë se u kërkua ndryshimi masës së sigurisë për mungesë të provave që implikojnë Hasanajin.